flasim tani për kampionatin europian të futbollit. Spanja është kualifikuar dje nga grupi ynë, nga grupi B, atje ku bën pjesë edhe Shqipëria. Të ftuar në studio kam Tami Konën, edhe do të analizojmë të gjitha këto ndeshje dhe ngjarje që kanë qenë deri tani për të parapar diçka nga ajo që na pret të hënën me Spanjën. Faleminderit që jeni në studion e Rrotës 24. Sigurisht mirë për të parë dhe normalisht është kënaqësi me fjalë. Faleminderit. Së pari të duhet ta nisnim me atë ndeshje që pam dje ku Spanja triumfoi ndaj Italisë, ishte një rezultat minimal, megjithatë në fushën e lojës u duk gjaja e përsi e Spanjës ndaj Italisë. Na ndihmon realisht ky rezultat? Atëherë, për të përgjigjur pyetjes tuaj, pa dashur të bëj shumë, një mund di të them vetëm diçka që shiko, pritshmëritë e kampionatit evropian sigurisht e fusnin Spanjën në një nga katër protagonistet, në pesë skuadrat protagoniste, ose më mirë në pesë pretendentet për të fituar kampionatin evropian, ku sigurisht Anglia e vendit parë, Franca, dhe pastaj me radhë ekipet e tjera. Por, sigurisht që Spanja, gjithmonë, në këto 15-20 vitet e fundit, në 2-4 e fundit, sigurisht i ka dhënë tonin futbolit evropian, duke fituar, dhe më thënë, Kupën e Evropës, duke fituar kampionatin botëror, një Spanjë që e cila gjithmonë me futbollistët e Realit Madridit të Barcelonës dhe me shumë futbollistë të kampionatit spanjoll, një nga 4-5 kampionatet më të forta. Por sigurisht në ndeshjen po ti referohem të patën takimin të 90 minutave të zhvilluar dje, një Spanjë që ndoshta do ti referohem trajneri De La Fuente që tha ajo që s'm ka pëlqyer as pak kishte ndoshta rezultati, sepse rezultati 1-0 për atë çka pam në fushë, sigurisht duhet të ishte një përmasave të paktën mbi 2-0, mbi 3-0, por ato 4-5 raste shumë flagrante që spanjollët i humbën, kjo ishte edhe për merit të njeriu që për mua ishte faktor kryesor në një humbje katastrofike, do thoja unë, për skuadrën italiane, siç është portieri Paris Saint-Germain Donnarumma. Një Spanjë që ishte edhe pse kishte fituar takimin e parë me 3-0 me rezultatin e pasur me Kroacinë, sigurisht kundër Italisë vihej e re që nuk ngopeshe për sa i përket rezultatit, edhe kur ishte 0-0 kërkonte golin, rastet ishin të shumta, ishin dy ansorë të Xhamal edhe sulmuesi i Atletico Madrid i Atletico Bilbao në krahun tjetër, ishin të urritur për të shënuar dhe të them të drejtën, shikojni diçka që shiko, Spanja dhe disa ekipe të tjera, të them të drejtën nuk e duan në Italinë ta kenë rrugës për të shkuar drejt finaleve të finales e një evropiani apo dhe një botëror. Kjo është shpresa jonë që këto nuk e duan Italinë? Tashti, këtë unë nuk e thash krurasisht, por këtë e thash në mënyrë të atill që për të shkuar drejt ndeshja jonë, sigurisht analizën duhet ta bëj, më thon fare të thjesht, pa ajur shumë detajeve, sepse aty kishte vetëm një faktor, aty kishte vetëm një kryefjala e 90 minutave të ndeshjes Spanjë-Itali, sigurisht ishte Spanja. Një Itali që nuk e kam parë në një ditë aq të errët, një mbrojtës italian sigurisht mundoheshin, një Itali që nuk arriti të sulmonte. Ishte e njëjta Itali që ishte në ndeshjen me ne? Shiko, nuk tani paka shumë kur them ishte ajo Itali, ajo kjo është Italia. Ne duhet kemi parasysh një gjë që shiko, Italia ne e, për mua është Italia më e dobët e viteve të fundit. Domethënë Itali më të dobët dhe Kroaci më jashtë forme, flas për ekipet që janë në grupin tonë. Sigurisht që Shqipëria, në qoftë se nuk do të kishim bërë ato gabime, në qoftë se ekipi nuk do të ishte mbyllur brenda, domethënë mbrapa për sa i përket ndeshjes me Italinë, sepse të fillosh ndeshjen, Shqipëria filloi ndeshjen 0-1, dhe kur mendoj që u kthye ai shpejt, sepse Italia është një skuadër që edhe ta kthen ndeshjen. Sigurisht, por nuk mund ta kthej kur brenda një 15-20 minutë, domethënë nga 0-1 të kthehet në 2-1. Kjo për fajin dhe shumë gabim të ekipit tonë i cili u tërhoqi mbrapa dhe kërkonte të mbante një rezultat duke u tërhequr mbrapa dhe duke pritur Italinë pikërisht në portën e vet. Por ideja është tashmë ishte që shiko, Spanja nuk e bën kushtesis mund ta bënte këtë gabim, më thën kupton, pavarësisht se unë mënyrën, më thën mbas fitores së të paktën të rezultatit të pjesës së parë të ndeshjes së parë, më fal, 3-0 me Kroacinë, mendoja që shiko, me një llogari fare të thjeshtë, Spanja kishte 3 pikë me një llogaritë të thjeshtë, ndante nga një pikë me Italinë, të dyja shkonin me 4, rreth Shqipërinë dhe shkon me 7. Mirë, po Spanja nuk e mendonte këtë gjë. Spanja që kur filloi loja, unë e pash që Spanja do të vendose përsi. Spanja, shiko, ne shikojmë disa ndeshje që duket skuadra kur e kërkon dhe kur luan me dëshirë,
ajo që i mungonte shumë skuadra, për shembull, nuk e shikonim të grind ose bëbir këtë dëshirë për të fituar, nuk e shikonim ke Franca, nuk e shikonim ke Anglia, ndje me Danimarkën. Ndërkohë ke Spanja kishte fituar ndeshjen e parë dhe fare thjesht llogaritën për evente të tilla, sepse ndryshimi i eliminatorëve të kampionatit evropian me finalet e evropianit apo të botërorit është shumë i madh. Pjaca rritet, veshësitë rriten, sigurisht është një, do të thënë, bëhet një marketing shumë i madh, bëhet një PR shumë i madh. Edhe unë e shikoja që Spanja nuk ngopeshe së shënuari gola, pavarësisht, thash një, pavarësisht se Donnarumma, pavarësisht se Donnarumma ishte një fortesë e fortë për skuadrën spanjolle. Megjithatë ndeshja ka përfunduar. Tashmë gjërat duken sikur, do të thënë, çfarë do lloj, më lexoja sot nëpër portale si mund të kualifikohet Shqipëria. Si mund të unë të them të drejtën, kjo është personale e imja, kur kam bërë parashikimet e ndeshjeve të grupit ton, e kam parashikuar Shqipërinë me 4 pikë. Me 4 pikë. E kam parashikuar Shqipërinë. E keni ndryshuar parashikimin apo nuk? Jo, nuk e mbani prapë. Shiko, ka një gjë. Nuk kam ndryshuar sepse akoma jam aty ku e kam pasur mendjen. Unë mendoja që Shqipëria do të barazonte me Italinë, do të mundeshe me Kroacinë, sepse këto ekipet e Ballkanit na rafin më kollaj. Mundemi më kollaj, pavarësisht se dje kemi bërë një ndeshje, do të thënë ndeshja pardjeshme ishte një ndeshje tjetër gjë. Por di të them edhe një gjë që unë e parandjenja që një barazim me Italinë, një mundje me Kroacinë dhe mendimi im ishte ky. Kur Spanja të luante me Shqipërinë ndeshjen e tretë, ajo do të kishte 6 pikë, të cilat aktualisht i ka. Po. Me 6 pikë, me një nuk nisem nga ajo që ai të 11 futbollistët e formacionit parë mund t'i lejtë në shlodhje. Tani këtu nuk nisëm fare, sepse është më e rrezikshme me ata që luajnë nga stoli, sepse me ata që janë formacionit, sepse Spanja është nga ato skuadra që në kampionatin spanjoll sigurisht ka marrë këta lojtarë, njësoj si Anglia dhe si Gjermania dhe si Franca, dhe ka lënë një ekip tjetër po në Gjermani, po në Francë, po në Spanjë, sepse kjo po ndodhe me ekipin me kombëtarën shqiptare. Shikot, edhe të Shqipëria. Ajo është diskutuar së fund me shumë që kemi gjëra kualitete. Edhe të Shqipëria, luaj 11, por ne, mos kujtoni ju se ata, thash njërë, me përjashtim të 4-5 futbolistëve të formacionit të parë, që dej diku bëjnë një diferent, të tipit Aslani, Bajrami, në i Gjemshit, sigurisht lojtarët e tjerë, në qovë se eqim Seferin dhe fusim Arber Hoxhën, vëllaj, shiko, më mirë mund tjetë Arber Hoxha se sa Seferi. Po diskutohet që Arber Hoxha mund tjetë e këformacioni, a është para thënë një danje e ti? Këtë po e them në mënyrë të përgjithme. E kuptoj. Që për mua s'duhet luaj, luan Balliu dhe është shumë herë më i mirë se Hysa. Por, të gjitha këto janë ekskluzivitet dhe i ka në dorë trajneri. Se ka një gjë, edhe analizën kur e bëjmë, sigurisht që ne jemi më të ftohtë dhe kur ka mbaruar ndeshja, edhe Silvinho analizën e bën më të thjeshtë. Mirë, por problemi është që sa duhet ta bëj analizën. Duhet më bën koreale. Duhet ta bëj analizën Silvinho sa fillon pjesa e dytë dhe ai kur kthen kokën sigurisht shikon futbollistët që janë në stol dhe pastaj do të shikojë që kush është i rëndësishëm, kush është kjo, sepse ne pam që Gjasula bëri autogol këtej dhe ndërkohë shënoi gol këtej. Arber Hoxha, kur e grumulluan me ekipin kombëtar, në momentin që kam dalë të nesmen, kam dalë nga studio, më kanë thënë që shiko, tifozat, ore, kush është ky Arber Hoxha? Është një djalë i ri që luan në kampionatin kroat me Dinamo në Zagrebit dhe jo rastisht luan me Dinamo në Zagrebit, nuk është se luan rastisht. Por sigurisht që tifozat shqiptar nuk e njihnin, flas ata që nuk janë shumë brëndësi. Ne po flasim për një masë të madhe, nuk po flasim për ata që janë më të rëndë dhe googullojnë dhe ta ke gjenë që Arber Hoxha luante, mirë po të luash ke Dinamo Zagrebit në kampionatin kroat, edhe aq më tepër që ai e njihte shumë futbollin kroat. Por ka një gjë që kjo, futbollin kroat mund ta njohësh, por shumë futbollistat kroatisë nuk është se luajnë Kroaci. Ata luajnë janë një që luajnë në Europë. Dhe këtu shtrohet pyetja. Dhe këtu thosha që shiko, dhe prandaj mendoj sepse edhe Spanja dhe ekipet tjera, edhe Gjermania, janë kombëtare që Italinë me shprehjen popullore nuk e duan në përkëmb. Kur them nuk e duan në përkëmb, sepse Italia, edhe kur ka dalë, për shembull Italia 82-shit, doli me 3 barazime, njësoj si Portugalia në 2016, dhe në momenti që doli nga grupi në 1982-shin, nuk la kombëtare pa mundur. Mundi Gjermaninë në finale, mundi Brazilin, mundi Argentinën, mundi Polonin. Skuadrë befasive. Jo, shiko, Italia është
ka qenë kampion e botës, ka qenë Italia nuk është befasi, ëh. Domethënë tani ka. Jo, jo, e kisha fjalën e befasive në kuptimin që kualifikohet me barazim dhe pastaj të bën çuditë. Nga mënyra se si del nga grupi. E kuptoj. Sepse të njëjtin gjë bëri Portugalia që doli me tre barazime. Tani më that ndeshjen me Kroacinë ju prisnit që Shqipëria të humbte. Unë personalisht dhe e përkufizuat ishte ndeshje tjetër gjë thatë ju. Unë kam parë shikuar. Çfarë bëri diferencën? Shikom, diferencë për sa i përket sepse ka diçka. Ndodhi e njëjta gjë siç ndodhi me Italinë, që do të thotë ne filluam ndeshjen, domethënë nuk e filluam në sekondën e 23, por sigurisht e filluam herët. Me një gol, por para shkuar te goli ne kishim disa raste edhe përpara golit. Dhe arritëm të kuptonim, na bënte të ndiheshim që shiko, më duket se do shënojmë. Të paktën të tërë që po shikonim ndeshjen, nga mënyra se si lojtarët luanin me pasime, me vertikalizime të topit, domethënë kishim një rrethshmëri në aksione që mos harojmë se fundja luan ndaj Kroacisë, luajnë ndaj kombëtare që në vitet e fundit ka bërë shumë mirë dhe është në 10-shën më të mirë të kombëtareve të botës. Atëherë jo rastisht, mirë po kjo të bënte në momentin që Qazim Laçi ka shënuar atë gol, të them të drejtën thash, shikom, mendova që të paktën çfarëdo që ndodhi sot, edhe pse ne me atë fitore përfundimisht duhet kishim hapur shampanjen dhe duhet ishim të paktën një nga katër skuadrat e vendeve të treta. Me atë mendimin tim, ëh, se rrjedhës nuk e di si shkohet. Pse them që shikoj me 2 pikë shanset i kemi të pakta. Por mendova që shikoj sot vajtëm 0-1 me Italinë dhe na e ktheu Italia. Të paktën sot tash mendojmë që të paktën mos mundemi. Mos mundemi dhe do Zoti tash më del parashikimi që kam mendu që shikoj kur Spanja të ketë mundur Italinë, sipas mendimit tim, bile unë kam thënë dhe një tjetër, do të thonë dhe kësaj që ndroj. Do të thonë ky është një parashikim që nuk e kam bërë mbas javës, do të thonë më fal, jemi mësuar me javët e kampionatit, mbas ndeshjeve të dyta. Por e kam thënë në fillim, kam dhënë mendimin që Italia nuk kualifikohet nga grupi. Këtë e kam thënë përpara. Ne kualifikohemi dhe ne dalim me një barazim dhe një fitore. Kur i kam thënë miqve të mi dhe se tani shiko, ekrani është këtu dhe sot i ke futesh në YouTube edhe parashikimi sigurisht mbetet parashikim. Shiko, të gjithë shpresojmë që të dalë ky parashikim. Sepse me kombëtaren sot kur isha në një studio tjetër më thanë që shiko, ynit ata gazetar ose analist, mund të them të drejtën, nuk e para e pëlqej fjalën analist për sportin, sepse gazetari sportiv sigurisht që bën një analist sportive, bën një reporter, më thënë është një reporter, sepse edhe kur është i lajmit është tjetër gjë, por sigurisht që unë tani ne nuk merremi me këtë, kam 20 e ca vjet që merr, por sigurisht gjërat janë kështu. Me një që ka luajtur futboll, unë gjithmonë nëpër studiot televizive mundohem të jem i pastër, mundohem të jem gjithmonë me këmbën në tokë, sepse gazetari bën analizën e vetë si pas atin asaj që shikon, ndërkohë që një specialist futbolit futet më në shumë detaje edhe sigurisht aji e bën atë më tepër. Dhe një dhe nga një perspektiv tjetër personale. Unë kam thënë që Shqipëria kualifikohet me 4 pikë, sigurisht kam thënë. Dhe edhe të them të drejtën, lexoja portalet sot edhe ato bënë një parashikim që Kroacia fiton me Italinë, Shqipëria fiton me Spanjën dhe Shqipëria në vend të dytë sepse ne sido që të shkoj puna me Kroacinë, të paktën e kemi poshtë. Dhe Italia, mua më erdhi mirë, e di pse më erdhi mirë, se më erdhi formula që kam dhënë përpara që thash, Italia nuk kualifikohet tash, dhe ndërkohë tjetër thash unë Shqipëria do dali thash unë me atë. A por, kemi shanse që ti marrim ato 3 pikët me Spanjën? Tash shikom. Në futboll ose në çdo fushë të jetës asnjëherë kur si tha ai tha kur mos thuaj kur. Tani, pse po e bëj këtë? Se kjo që po bëj nuk është analizë fare. Kjo është një prak ndeshje. Është i puna asaj që, shiko, kur ekipet kanë, do të zhvillojnë një ndeshje, ne analizën e bëjnë nga mënyra se si këto ekipe kanë shkuar deri atje. Sepse unë e kuptoj, shiko, nuk mund të merrem fare me histori, tash nuk duhet të themi, ne duhet të heqim nga fjala humbje dinjitoze. E kemi fituar se e dëgjoj fort, e kemi fituar kampionatin ton, nuk ka rëndësi se si dalim, se mjafton që kemi shkuar atje. Tani shiko, ne është era dytë që shkojmë atje. Eksperienca jonë në për evropiane akoma është e pakët. Ne kemi mundur Polonin 3-0, edhe i thash një kolegu tim, thash, shiko, do të bëjmë pyetje? Ore, a e pe atë Polonin që mundur në 3-0, kur me zi e mundi Holanda? Sepse ka diçka. Nuk është matematik. Eliminatore të kampionatit evropian janë eliminatore, që luen me dy ndeshje, kanë tjetër strategji, kanë tjetër formul, dhe kanë tjetër impenjim. Dhe kampionati evropian janë 3 ndeshje. Mbas atyre 3 ndeshjeve, ti mund të shkosh në finale
dhe mas atyre të ndeshjeve sigurisht do të shkosh në shtëpi. Por mas atyre të ndeshjeve ne pastaj kur Shqipëria të vazhdojmë më tej, do vazhdojmë të ndihemi krenar që sigurisht ne jemi ndier krenar që na shkoi atje, sepse mjafton të hapim portalet dhe të shikojmë golin e Gjasulës në variantin 10 gjush, kupton, domethënë kupton se mirë anglishtën se e kuptojmë, mirë greqishtën, të paktën unë kuptoj edhe greqishtën dhe mbahet qevi, por në përgjuhët e tjera sigurisht goli i Gjasulës mjafton që ai komentohet në kaq gjuhë, kampionati evropian transmetohet në shumë vende të botës dhe kur atje krahas emrave të mëdhenj, Kroaci, Itali, Angli, Gjermani, Francë, sigurisht është një kombëtare që është e vogël, sepse ne duhet jemi me këmbë tokë. Kjo është Shqipëria jonë. Ne ndihemi krenar që kemi shkuar atje dhe ne duhet ndihemi krenar që ta bërë. Dhe duhet dal aty që kur ma bëri pyetjen, futesh këta gazetar që shiko, je kritik ndaj kombëtares me këto dy ndeshje që duhet kishin bërë më mirë, shiko, analizën do ta bëj, por basi të mbaroj. Kur kombëtari i Shqipërisë të kthehet në Shqipëri, sigurisht ne do bëjmë analizën. Megjithatë, më fal, Federata Shqiptare e Futbollit do bëjë analizën lidhur me çfarë kemi shkuar. Megjithatë, një diferencim nga ndeshja e parë tek ndeshja e dytë ne mund ta bëjmë. As nuk diskutohet fare, po shiko, por edhe këtë kishte gabime. Do të thonë gabimet këtu ishin për sa i përket që në momentet e caktuara, minuta më përpara, disa lojtarë të freskët duhet ishin futur, sepse fundja mbajtja e rezultatit nuk mund të mbajshe ashtu siç mbajtë me Italinë, sepse ka gjë. Në momentin që ti je në avantazh, edhe ti kthehesh mbrapa, i jep kundërshtarit të kuptojë sepse ka diçka. Nuk është kundërshtar, edhe një kundërshtar më i lehtë, më i dobët në letër përpara teje, edhe aty nuk mund t'ia lejosh të luks që ti të kthehesh mbrapa, sepse ti e pe që me Italinë u ktheve mbrapa, kërkove të ruash rezultatin. Sigurisht, mbase Silvio ka menduar që shiko, çfarëdo që të ndodh, Italia mund të bëj sepse e përmend dhe këtë, unë dua ta përmend. Itali më të dobët se kjo, ku ndryshe nga herët e tjera ne kemi parë Italinë që vërtet ka futbollistë nga Interi apo nga skuadrat e tjera, por aty ka lloj-lloj futbollistash, me gjithë respektin, kampionati italian sigurisht në këto dy vitet e fundit ka pasur rritje, shumë ekipe të klubeve italiane morën pjesë nëpër kupat e Evropës, Atalanta e Gjemshitit në rolin e kapitenit, kapiteni jon në rolin e protagonistit, edhe ka Atalanta u shpall, futbolli italian është ai që dhe ne jemi mësuar sepse duke pasur vendin fqinj, sigurisht ne ndihemi dhe kemi një këshëri pavarësisht se tani kemi filluar Mirë tha Arkend Islami, tha, shiko, tha, ne tani tha duhet të heqim këto bluzat e kombëtarëve të tjerë. Ne nuk duhet të mbajmë më tha bluza tha as të gjermanista, as të Spanjës. Në kohën time në vitet 80-90 nuk kishte kombëtare, nuk kishte tifoza me Spanjën, por sot ka tifoza edhe me Francën dhe me Spanjën, se përpara kam pasur një shok dhe ishte e fortë kur më tha një shok tha, "Ore tha, ky tha nga na doli tifoz me Spanjën tha." I thash unë pa i me Spanjën, dhe sa vazhdo në këtë gjithë uja për Spanjështë, i thash unë do bëhet dhe me Spanjën. Kjo ishte nuk adhe për të pak figuratë në përqeshur. Mirë, cilat janë ato për logaritje që mund të bëjmë për të parë skuadrën tonë në turnin 16? Tre grupe nuk i kam bërë ndë ndeshjet e dytë, kam bërë vetëm ndeshjet e para, do të varemi shumë edhe nga esuria e tyre kam bërë. Tani e para punës njerë, ne duhet të shkojmë tani ne me një fitore jemi të kualifikuar një. Pastaj me një barazim ose me gjërat e tjera as nuk diskutohet, shpresa do të jenë të pakta. Tani trajneri Silvinho duhet të ketë parasysh një gjë që tani analizën të gjitha këto që themi ne, sigurisht edhe ai bën analizën e vet, sepse është një analizë që duhet të hedhë në lojë të paktën futbollistët që ai mendon që në bazë të përgatitjeve që ata bëjnë, sigurisht në bashkëpunim me stafin, mendimi im personal është që shiko, Arber Hoxha dhe Balliu ka mendimin që duhet të jenë të paktën që nga minuta e parë. Ky është një mendim për sa i përket, domethënë zëvendësimi që do të thotë Balliu në vend të Hysajt dhe për Arber Hoxhën nuk e di se ku mund të luajë, por gjithsesi sepse ka një problem. Disa lojtarë që kanë qenë protagonistë në eliminatorët e Europianit sigurisht janë larg shumë performancës së tyre të eliminatorëve. Mjafton të përmendim Hasanin apo Seferin apo qoftë në një futbollist tjetër. Sigurisht janë shumë larg dhe kur them që janë larg, më thon normalisht ata, më thon normalisht sepse po bëjnë mirë lojtarët që po vinë nga stoli. Sigurisht ne presim prishmëritë më dhaja ne kemi pasur me Brojën. Në ndeshjen me Italinë sigurisht që Broja nuk them se bëri keq, sigurisht ai nuk ose u ndihmua shumë nga mesfusha që të kishte edhe një hapësirë sa fundja, domethën do të ketë me Italinë kishte përball një nga dy tre mbrojtësa, domethën nga më të mirët në botë, domethën kupton? Dhe kur mendoj që ka, domethën ka ata mbrojtësa. Broja, a është domosdoshmëri tek ky formacion siç përfshin për shembull Balliun edhe Unë nuk e ndryshoj mendimin tim për
për sa i përket brojës, sepse për mua broja duhet të jetë lojtari ku duhet ndërtohet. Nëse ne tani kemi në mbrojtje një kapiten dhe një lojtar lider që quhet Gjemshiti, sigurisht në sulm aktualisht futbollistët që mund të tërheqë skuadrën, që sigurisht tash ka një gjë, ai duhet ndihmohet, sepse tash futbolli luhet me njëmet vetë dhe normalisht broja nuk do vi tani me fusha të marrë topin dhe të shpërthej, po nëse ka i sulmues. Që ne kemi besim për sa i përket për të tërë vetit, mjafton të përmend, nuk nisem nga ajo sepse kur përmenda vlerën monetare të është futbollisti më i shtrenjt që shkon diku te 35-40 milion pound, 40 milion euro, të paktën shifër që Chelsea e ka në mercato dhe një nga arsyet. Mirë, po ndoshta edhe kjo shifër, sepse po hyke broja duke u referuar shifër, duket pak egzageruar, sepse po ti referohem dhe klubeve që kërkojnë të marrin shërbimet e brojës, sigurisht të shifër e shikojnë dhe ata janë dakord, por jo, kurse si nuk mund tjetë kjo, ata e shikojnë një shifër dhe diku ke 25 milion euro. Me 25 milion euro, broja është lojtari më i shtrenjtë i kombëtarëve shqiptare, dhe jo më kot është lojtari më i shtrenjtë i kombëtarëve. Unë vazhdoj të mbroj tezën që në kombëtarin shqiptare, mbrojtja, sulmi, në sulm, ne duhet kemi një lojtari si broja për vetë faktin, sepse i ka të tëra vetit që ai ta tërheqë skuadrën dhe që duhet ndihmuar. Po sigurisht duhet ndihmuar, mëse futbolli sigurisht kërkon dhe një mesfush që normalisht që ati t'i japësh hapësirë. Por në momentin që ai merr topin, është i vetmi lojtari që me shpërthimet e tij ne mendojmë, sepse kur mendoj që ai ka luajtur nga pistoli kur ishte formacion me Edi Rejën, me ish trajnerin italian, normalisht gjërat ishin atilla dhe Edi Reja thoshte që shiko, ju gazetarët mund të më bëni pyetje që pse s'luan broja që në fillim. Por broja është futur nga stoli dhe na ka shënuar 2 gola dhe na ka dhënë 6 pikë. Amikona, unë të falenderoj për këtë intervistë dhe për këtë parashikim që do dolim në fakt që të dilte. Shqipëria me 4 pikë. Unë këtë parashikim mendoj që do më dali dhe nisem nga kjo që Spanja nuk ka gjë me Shqipërinë, ndoshta e ka me Italinë. Por ne na intereson çfarë do na bëjë ne me fjalë. Falenderoj edhe një herë, ndërkohë ne do të kalojmë tani tek lajmet sportive me Ida Zavalanin, takomi bashkë pas pak.